Me ndërtesa të larta betoni, industri kimike, erozione të shkaktuara nga shpillëzimet masive dhe pahapësira të gjelbra, në vendin ton po shënohet dita ndërkombëtare e tokës. Ditë kjo që ndryshe konsiderohet edhe si dita e apelit ndaj problemeve që lidhen drejt për drejt me degradimin e tokës, braktisjen dhe keqpërdorimin e saj. Eksperti bujqësis, profesori Imer Rusinovci, thotë se nuk mjafton vetëm një ditë për të mbrojtur tokën, e cila konsiderohet një nga asetet më të çmueshme, thotë se institucionet nuk po din të dalojnë ditën e tokës prej asaj të mjedisit. Aktualisht është 22 prilli, është dita ndërkombëtare e tokës, dhe unë mendoj se nuk është mjaftueshme që vetëm këtë ditë të përqendrojmë vëmendjen te ruajtja e tokës bujqësore, por që ngjashëm me këtë edhe 364 ditë tjera të vitit duhet të jemi të kujdesshëm nga toka bujqësore, që atë ta ruajmë nga degradimet, nga përdhunimet, nga tjetërsimet e egra, nga kesh menaxhimet, nga eliminimi i shumë elementeve që prishin substratin om të tokës posaçërisht rreth lumenjve, siç është eliminimi i zhavorit dhe shkatrimi i tokës bujqësore, dhe përfshi këtu edhe si përfaqin e tokave pyjore, do të jenë tepër të kujdesshëm ndaj prerjeve ilegale të pyjeve, djegjeve masive të tyre e tjera e tjera. Rusinovci paralajmëron se nëse nuk ndalet ky trend i degradimit të tokës, do të përballemi me katastrofa të mëdha dhe të pakontrolluara. E faktin se toka po degradohet në përmasa të mëdha, po e thon edhe vetë qytetarët. Degradimin këtë masë i tokës është bën në shkallën më degraduese që ekziston dikun ku kompaunë në rruzum toksor. Të fillu prej tokave bujqësore që e mbajnë popullin dhe është element kyç. Kësha pas dëshirë që me pas pak në bikqyrje matë madhe, me pas iniciativë vullnetare për pastrimin, për mos më degradu të në qyteti. Qyteti është i degradumë. Nuk i kushtohet rëndësia adekuate sa qashtje, por me gjithate mundësit për rrujtje të tokës nuk jenë shumë të mëja. Ishtë dashme që janë kujdesi maj madhë. Në këtë rast u bëjnë apel institucioneve përkatëse për një kujdes të shtuar ndaj degradimeve që po u bëhen tokës, pasi konsiderohet të jetë nga asetet më të rëndësishme.